Wow. Le prej vula. Që telefonit qapull. Kush po shmonet me kon tash këtë farë? E, të më thonë mos muaj telefonin në qënë. Po, e kanë marë numrin veç kështu shok tonë që e në din këtë numër, po hajtë. Alo? Përshëndetje Robert. Po? Cili granit? Që granit gjaka? Zemër për Zvicrës po get e ati që ishme ndërpremje, kur qyshtem të të një? Që e po monom me regjin po të lidhim kështu në ekran? Po, zemër, që edhe këpët bënd falja, hajt, që ta shtë lidhim na në ekran? Shpresoj se i mirë. Veç do është ta kret shikuesit e emisionit, Robi Plaket kur do në betë me përshëndet, edhe special Ledrin. Shpresoj se i një mirë, kalon i mirë, e shimi sa ma shpejtë. Faleminderit Granitit. Përshëndetim Granitin shumë. E kanë po dhe promën, e kanë ditë që e ti. Granit, unë jam fans i gollave tuja, kur pi putësit që ato upi 30 metrave. Bash, edhe pi maron vetë tash gullë. Në karomi lujtë, kur ke, në 2019, kur ke që e kanë bu bashkë me Milotin, që e kanë bu atë lojë në kundi qka... Milot Rashicën? Po, kom hi, edhe në kom lujtë si futboler i... I kalibrit nëllë që jam, mroki topi, këtu i gollë, mroki topi se kënë heqën e me futbol. A, që u kënë një loj? Po, ja, super, artista, kësha pos qef gjdo vjetë më organizu diçka t'il, edhe në basket, edhe në ping pong, edhe kitë. Më interesant të kënë. Ja, për në me u kënë bukur, edhe u kënë gjdi një 8.000 vetë në kënë në salë. Po, bre.